Përshëndetje, emri im është Mimoza Thaçi, unë jam nga Tetova, drejtojmë kompaninë Sun & Stars bashkë me bashortin tim Avnit Thaçi dhe fabrikën e ujit I Am Water. Si dhe jam themeluese, klubit të suksesit unë jam fuqia dhe me klubin e suksesit unë jam fuqia, tani kemi një seminar në Prishtinë me datë 6 qershor 2015. Do t'ju ftoja që të jeni pjesë e këtij seminari, sepse në këtë seminar do të flasin njerëz që kanë arritur sukses, pastaj mund edhe kanë të drejtë të filozofojnë para nesh. Një nga ato njerëzit të cilët do t'ju motivoj dhe do t'ju inspiroj juve drejt suksesit është një biznesmen i ri nga Prishtina, i cili ka krijuar miliona e miliona e miliona në biznesin e patundshmërive. Nga ju do të mësoni se pse është e rëndësishme që të investoni në veten tuaj dhe pse është e rëndësishme që të mësoni, të lexoni, të dëgjoni audio dhe të jeni pjesë e seminareve. Ai ka një familje të jashtëzakonshme, është gjithashtu pjesëtar i klubit amerikan në të cilin edhe unë jam antare dhe ai është i lumtur në mendje, në trup dhe në shpirt. Në qoftë se ju mungon paraja, atëherë është mirë që të jeni pjesë e këtij seminari, të mësoni si të fitoni para dhe pastaj do të mundni edhe ju të filozofoni. Ndërsa, në qoftë se është qëllimi juaj që ju keni para, por nuk keni lumturi ose harmoni familjare, gjithashtu është e nevojshme dhe do të ju rekomandoja që të merrni pjesë në seminarin në Prishtinë ose në seminaret që do t'i organizojmë në të ardhmen. Pjesëmarrja në seminare për mua personalisht ka ndryshuar çdo koncept të jetës sime. Kur shkova së pari herë në Amerikë në seminar i cili u mbahte në anije, unë isha një njeri zakonisht tjetër. Dhe asje kam imaginuar se unë do të bëj video, do të incizoj veten dhe ju do të më shikoni në këtë gjendje që jam sot. Kurse sot se kam problem. Se kam problem se çfarë do të thonë të tjerët, e kam të larguar frikën nga kritika, i kam të larguar shumë frikësime të cilat i kemi barë në jetën tonë. Dhe tjetër, çka? Në qoftë se neve, për shembull, jemi të programuar gjithmonë negativisht, unë them, është një libër që quhet Shkenca e pasurimit dhe është një libër i mrekullueshëm tek i cili për shembull mund të mësojmë rrugën drejt pasurimit, njëjtë si mësojmë matematikën, edhe kjo është një shkencë, por që është shkenca e pasurimit. Nëse 1 plus 1 bën 2, atëherë nëse aplikohen mësimet në këtë libër, gjithashtu ju do të pasuroni, rezultati është pasurimi juaj. Dhe do të flasim se si ju të aplikoni shkencën e pasurimit. Është e rëndësishme, edhe pse është e rëndësishme të jesh pjesë e seminareve, sepse aty do të takosh njerëz tjerë, të cilët janë njëjtë si ti, të cilët në fillim nuk dinin ata dëgjonin zemrën e tyre atë marrin pjesë në seminar ose jo. Dhe kur vendosën dhe erdhën pjesë, u bën pjesë e seminarit, ata thanë se ishte vendimi më i mirë i jetës së tyre, sepse nga ai moment e si për mua, edhe për ata, çdo gjë filloi të marrë atë drejtimin e duhur. Kur shkova në seminar isha e gjitha negative dhe fajsoja çdo njeri tjetër që më dilte përpara. Bile fajsoja edhe shtetin, që është qesharake, dhe shumica e njerëzve fajsojnë shtetin. Por s'ka faj shteti, s'ka faj vendbanimin, s'ka faj se ku je që të pasurohesh, në qoftë se një person në shtetin ku ti jeton është i pasur edhe ti mund të pasurohesh, nëse një person në fshatin që ti jeton është i pasur edhe ti mund të pasurohesh, nëse një person në qytetin ku ti jeton është i pasur edhe ti mund të pasurohesh. Por ne flasim këtu për pasurinë shpirtërore, mendore dhe materiale. Nuk flasim vetëm për pasurinë në para. Prandaj është i vlefshëm klubi Unë jam fuqia dhe seminaret që ne organizojmë. Unë do të ju mirë pres, sepse do të flasim për shumë gjëra të bukura dhe jam shumë e lumtur për ju që më në fund do të vendosni të klikoni tek linku më poshtë dhe të bëheni pjesë e këtij seminari në Prishtinë që do të mbahet në Hotel Prishtina në datë 6 qershor 2015 me fillim nga ora 9 është seminari dhe ne fillojmë në 9:00. Ne i shpërblejmë ata që vinë në kohë. Dhe nuk i dënojmë. Okej? Okay? Sepse ai që vinë në kohë, ai e din se duhet të jetë i sakt për të arritur sukses. Ju dua dhe shihemi në sukses.